Gjithashtu në traditën e programit tonë dihet se historitë njerëzore përbëjnë brumin kryesor të këtij programi. Nuk janë historitë e njerëzve të zakonshëm, janë ata që kanë më shumë ndikim në jetën tonë. Ndikimi i cili bëhet më i rëndësishëm, po të kemi parasysh që historia i paraprin në angazhimin publik, angazhimi i cili për herë të parë në historinë mediatike jetësohet në një kontratë dhe ja ku shfirmosi javën e kaluar. Kam vetëm pyetjen e fundit që le të themi kjo është firmosja e kontratës tuaj në mënyrë metaforike. Për çfarë do të donit mbaj mend peshqimin e nishanit president? Drejtësi, seriozitet dhe ndeshmëri. Suksese zoti nishani dhe faleminderit që ishit te kontrata. Noter i kontratës. Kontratën javën e kaluar e firmosi kreu i lartë i shtetit, zoti Bujar Nishani, një firmosje simbolike, sepse kontrata e tij në thelb ka vendosjen e dorës me betimin për mbi kushtetutën, dokumentin themeltar të shtetit shqiptar, ndërkohë që edhe në atë rast, por ashtu siç në çdo mbrëmje tjetër të kontrata, noteri përfaqëson shqiptarët. Zoti Semir Shatku, më mbrëmje zoti Shatku. Meqense te kontrata pjesën më të madhe të të ftuarve e zën politikanët, unë do të thoja se do të ndalem në një garë të vjetër, garë shumë e vjetër se kujt i takon spektri i ndryshimit të vërtet. Pra kush është arkitekti i vërtet i ndryshimit? Politikani apo njerëz të tjerë me angazhim publik? Unë po hedh dorashkën. Mund të jenë artistët? Për politikanët thuat se ndryshimin e bëjnë pasi bëhet fakt. Ndërsa artistët preferohen nga publiku. Preferohen ka shumë se edhe politika nuk i ka rezistuar dot tundimit për t'i thithur në ingranazhet e egra të saj. Ka artistë që sot janë politikanë, ka artistë që bëjnë politikë, pa qënë në politikë. E di që kam të orientuar totalisht GPS-in dhe juve. Shojmë njerë ku do të ndalim i mbrëmjën e sotme dhe kam arsye përse bëj kaq retorik. Shojmë? Është pak konfuze ideja, jemi në Lezhë apo në Shëngjin. Ende nuk e kam të qartë, ta kuptoj me programin. Besoj nga mënyra se si e bëra prezantimin e të ftuarit të mbrëmjes, duke luajtur pak midis politikës dhe artit, e kuptoni që është artist. Dhe ndodh për herë të parë te kontrata që u ftoi një aktor, artist. Ka lindur në Lezhë, megjithëse është nga Shëngjini. Përgjithsisht kur flitet për artistët në mendjet vijnë poezi për të bërë prezantimin e tyre, sepse arrinë të tënë shumë shpejt tek shpirti i publikut. Në rastin konkret, teksa ne punonim si grupi kontratës për të mësuar historinë e jetës së tij dhe jemi surprizuar, do të surprizojeni dhe ju bashkëboll. Mua nuk e di pse në sfond më rinte një poezi universale. Bëhet fjalë për Kipling, If, në Munch, të gjithë e dim, po unë kisha shumë dëshirë që në sfond jetën e tij, disa prej ngjarjeve më të rëndësishme dhe me një lexim nga ana ime, t'ju sillja sërish. Se në Munch, sepse integriteti, digniteti, porulësia, thjeshtësia janë shumë të rëndësishme kur përballë ke njerëz të cilët të sfidojnë me ligësinë e tyre. Kur ke njerëz që të gjykojnë me hijet e dyshimit, aq më tepër kur ke njerëz që të keq kuptojnë edhe në qëllimet më të mira. Dhe Kipling këtë poezi e ka bërë si një këshillë e babait ndaj birit, dhe shkon shumë për birin që do të ftojmë sonte. Në Munch ta ruash arsyen kur bota humbet fillin, e fajin ty ta hedh dhe vetes ti besosh. Se herë të këti dyshojnë e së të përfilin, por edhe dyshimet drejt t'i gjykosh, në mund shtërish në pritje nga pritja pa u lodhur, e kur të rejnë u rejtje mos të shqesh, ma djendaj shpifjeve të rish pa folur me thjesi me to parëndesh, në mund shmendosh, por jo gjerë në shkatrim, të ndërrosh, por jo si robë ndërrimesh, dhe ti trajtosh një loje padalim nga dhënime shpartalim burim ashtrimesh.
në durofsh dhe të thënjit e tua të drejta në kurthe për truthartë, kopukët që ti kthejnë, ti shosh të thyra gjyrat më të shtrejnëta e prap ti ndërtosh me vegla që nuk vlejnë, në mund shfitore që ke korur, ti flijosh si në kumar, në një të vetme në loj, të rezikosh, të umbasësh, e prap ti filosh, dhe humbjen kur të mos e zësh në goj, në i detyrofsh sot muskul, nerve, pulse, zemër, të të shërben edhe kur gjithçka duket e kot, e të qëndrosh, për s'ka asgjë më veç vullnetit, që vetëm fjallën qëndro, gjithmonë të thonë. Në mundsh të flasësh me maskarenjë, por derin të ndaruash, e të ecësh për krambretit, pa krenari që të verbon. Nëse armiku apo miku s'të bëjnë do të vuash, dhe gjithë këndet shmonë, por veç sa meriton, në mundsh të mbushësh ti minutat e shtë rënda me vepra që peshojnë dije, dhe mos ki asnjë dyshim, se jotja do t'jetë bota me çka brenda, dhe burr do t'jesh birim. Tani që e lexova live, jam e bindur që ky është sfondi më i mirë që mund të vi të ftuarit mbrëmje sotme. Zakonisht për të matur se çfarë efekti kemi tek njerëzit në personat publik, mjafton edhe një sondazh që nuk është shkencor, është më i thjeshtë. Përmend një emrin e dikujt. Shikoni se si do të reagojnë. Artistët kanë një konsensus të gjerë në publik dhe të gjithë reagojnë mirë, sidomos kur thuhet emri i tij, shoqërohet me buzëqeshje. Mundësitë e jetës nuk të bëjnë të mendosh se ai do të arrinte këtu ku ka arritur. Djali i dy punëtorëve të thjeshtë është lindur në një qytet larg Tiranës, në Bregdet, i prap, me zor mbaron maturën, pas një lidhje në fis me artin. Pa burimet mjaftueshme financiare, pa mbështetje, por beson shumë tek vetja dhe sot frymëzon të tjerët të bëjnë të njëjtën gjë. Diti thot gjërat pa qime në gjuhë, edhe është çarmatose në botën tonë televizionit ku ka shumë hipokrizi, edhe gënjeshtra. A i arrin të bëj një gjithë të tjilë, sepse është mjeshtër i fjales, sarkazmës dhe humorit. Një ndër komedianët më të mirë në vënd, i bekuar nga Zoti, me dhuratën më të mirë për një artist, plot talent, zonjë dhe zotrinë, sonë të kontratën e nënshkruan, Gentian Zenelaj! Konsensusin e Andeta Radit, unë them që këtu programin të mbyllin, qëllimit ja Rita, hyri për lotur. Faleminderit, shimi jam në arqë. Faleminderit. Ja mirë se në erdhe. Po të shi gjithë për lotje. Që të bëra, e? Po kështu është, nga ga jashtë të gjithëve nga mëngjesi në darkë, unë hodha dorashkën e sfidës dhe bëgjentin për të qarë. Sonila, duhet kuptosh është, ka shumë aktorë të cilët paguen shumë, ka shumë aktorë që paguen pak, ka shumë aktorë që bëjnë shumë pasuri, ka shumë aktorë që nuk i një askush. Ma beso diçka, dhe më thonë, gjithë jeta jonë është kjo që unë sa po mora. Përveç kësaj nuk ka vlerë asgjë tjetër, dhe më thonë. Është duar të gjitha për gjitha. Gjendje. Dua ta paralajmëroj publikun. Është një program të cilit deri në minutën e fundit jemi live, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, na është dashur të ndryshojmë skaletën. Është një pjesë e mirë e programit e cila do të improvizohet, dhe beson për këtë. Jemi ngjitur, tavolinat i kemi ngjitur dhe nuk ja dolëm dot në kohë të mbushnim hapësirën e programit tënd, sepse kanë dashur shumë të ndërhyjnë her pas here dhe sonte do të ndodhi gjithçka. Sa kontrata kanë nënshkruar në jetën tënde? Kam nënshkruar shumë. Por që është hera pa një jetën time që kam një javë që vi vërdalë në për televizion dhe asnjë nga kolegët e mi nuk më afrohet. Rrezik publik e mërë. Dua t'i them Andetës mirë mëngjes, ik. Dua t'i them Sonilës, do pimi kafe, se e kemi ca gjëra. Uroj sonte të mbaroj, Andeta Radi nese për kafe. Mos kemi lave. Jo, unë kam në dorë reputacionin tënë sot, me gjithë shka që di për ty. Do t'a lë me gjithë dëshirën. O do më paguash mirë, o do më urresh për gjithë jetën. Mos kërko më shumë se 20% që kërkojnë zakonisht menaxherët. Në regull, aty do të qëndrojmë. Gent, unë
thash edhe në fillim, shoqëria përgjithsisht na sfidon për të hequr pak dorë nga vetja. Sidomos ne që jemi një republik, jemi të tunduar gjithmonë nga ideja të na pëlqejnë të gjithë. Ti si a del të mbetesh vetja? Si reziston, le të themi, këtij presioni të vijushëm, sepse e kam vënë që nuk synon të jesh i përsosur, por do të jesh i plot vetja. Ai që je. Ka shumë njerëz, dëgjoj, e di ku është problemi Sonila. Problemi më i madh me një artist është të jetë i sinqert në vetë në vetë. Ti mund të pretendosh që të duan të gjithë, të pëlqejnë të gjithë, i bën në momentin kur ti fillon e beson edhe vet, atëherë ke një problem shumë të madh. Por un nuk e them për të bërë qefin askujt. Un nisem gjithmonë nga baza. Pra një miku im, një aktor shumë i njohur, dha, baza sa më të gjerë ta kesh bazën, aq më të fortë do ta kesh themelin e karrierës. Dhe ky është mësimi më i rëndësishëm i jetës tënde apo ka një tjetër? Sonil, gjatë këtij tregimi që do bësh sonte, do shikosh që un kam kaluar etapa shumë çuditshme në jetë. Nuk i harroj kurrë. Janë gjëra të cilat kanë skalitur ku me një plag, ku me një formë kanë skalitur gjithë këtë bazë, sepse un mbi gjitha un dua njerëzit. Pra un gjithë humorin tim e nis nga njerëzit. Dhe aty e kam bazën më të fortë. Dhe kjo është arsyeja pse mund ta them që jam me këmbë në tokë në këtë aspekt. Me rrëfimin e sotëm do të kuptojmë që humori në fakt buron më i natyrshëm, jo nga knejësia, jo nga një jetë e lehtë, por nga një jetë e vështirë, e cila nis kështu. Sa shëngjini e lindur më djalë? Jam lindur në Lezhë sepse shëngjini nuk ka maternitet. Vetëm për këtë arsye. Por jam nga shëngjini. Ose siç i thon personat e shëngjinit, pra banorët, jam shninak. Shninak. E sjaruam. Në fakt në Lezhë familja e gjyshit tënd, Xhemalit, nga babai, vjen diku para viteve 40. Gjyshi për disa vite ka qenë kryetari i komunës së Shënkollit, në Lezhë. Babai yt quhet Rexhep, një familje e madhe. Ndërkohë që nga kjo familje e madhe, ti ruan një dashuri të veçantë për një grua, një vajzë. Është mbi 80 vjeç, por ka mbetur vajzë në shpirt. Dhe është nën Naxhia. Naxhia, Lokja. Lokja. Ishim një familje e madhe dhe shumë e çuditshme me personazhe ekscentrik, të çuditshëm, me profesionet komplet ndryshe nga njëri tjetri, dhe isha nipi i parë, sepse baba im është vllai i madh, domethënë, edhe isha nipi i parë që përjetoja gjithë këtë rrëmuj, gjithë këtë alegri, domethënë, nuk e di a do ta marrin për keq njerëzit, familja ime kërkoi fare, po ishim si një cirk lëvizës, domethënë, ku gjithë secili kishte pjesën e vet humorit, edhe un janë momente që un kam memorien time, momente fantastike me familjen time. Megjithatë, për një fëmijë, Lokja, gjyshja, është kontakt i parë më i rëndësishëm. Po. A, të gatuante, të mbante afër, të përkëdhejte. Më përkiste, është edhe natyrë pak e rrept, se unë kam qenë shumë i prapë. Edhe për të më kontrolluar një si puna ime, nuk mund të ishte një gjyshja e dobët. Pra duhet të ishte një gjyshja e fort, e cila ka rritur shumë fëmijë, ka rritur 6 fëmijë, dhe tani po rriste një fëmijë tjetër që isha unë. Gent, nuk më rezulton kështu. Ashtu? Më ka shar? Dishe. Okej. Dishe. Dishe. A shumë fmi, mirë fmi, jo me të razu, ka kënë si me shpith, ashtu edhe me shok. E, si me thamë, kënë shi të kishim, po ka kënë strik, me djetë.
ko ka një fëmijë shumë i urtë, ko ka një fëmijë shumë i kuptueshëm, por edhe i ndjeshëm, si më thonë. Unë për vetë, po dashë, po respektu, ta mos si respektohet një gjyshe. Gjeti s'harrohet kurse, gjeti është arrit një fëmijë shëndosh. Ne kemi pas aty një pellë para shtëpisë. Edhe u xhehet e peshku, si po thonë mbretkosa, kishte gjëja mirë, po Këndri Roshi, më tash se ka vdekin njeri, po ai dhinte gjunte aty. Edhe ky kishte me qejf e shkuti, u futte aty në përkroha, në përkroha. Gjergji thote, që po bënd të të këtu? Thote, a i thote, po të zonë, pesh më Gjergji thote. A dërë thote të gjyshi jetë, pesh, se e shu. Thote, po, pa, po e ta thote, qajnë me kanë shumë, brëtë kohë, se thote. Po që po në të, ja zinë një në me tjene, një bëte Këndri Roshi. E mi bëllë e merdhe sa herë, në prejnë, e për dhelte. E thoshe, Margendi, a morë me ju? Në unë i thoshe, të saj korë me zanë peshë. Po se më të i bënë gjatë, bërë pishtu, se më të i bënë gjatë, thote. Jemi në më të si i bënë gjatë, thoshe, të këte i urë, të e dinët punë. Ta, unë jam të patha, kam qëtë me zanë një bërë kosë, thote, me lujtë me te. U shesh në të që me thanë, me bëndi, thote, gjyshit dhe, ta gjadho një peshka, ta bëdhë, të Mirë thote këta ka ditë gjyshi, bate gjyshi vete dhe thote Mirë pra gjysh, kur dhe të përbash i bërtite? Dherë që e mani e zerte, ata, ku e shumë asa, jo se ka kënë fmi që Ka kënë fmi me thonë bërtetën, si kina rritë tjerë të ashtu Gjerdje nana të puthë fërë, e tjesh ashtu se ki kënë gjithmonë, e si je gjithmonë Marë shatë ligët, puthë nana Më tuaj nëse dëgjove një herë të vetë me fjallën i prapë, mistrec, i urtë, thësh, i butë. Kuptova që gjyshi akoma nuk i tregon sekretet. Gjyshi a qek akoma në anën time. Jo, kjo vërteton që gjyshi dhe një prit kanë armiqë të për bashkët. Por, unë duat i kujtoj gjyshes, në qofë se më më ndjekë, kam pas një komshi, aty ke shpia gjyshi, ka pas jemin Eli. Si nga ka shpëtuar Eli. Luanim partizan me Gjerman. Unë isha partizani, Eli kuptohet, ishte Gjermani. Dhe për fat në sekondat e fundit e kanë gjetur Elin në degën e fikut. E përshëndes, e kanë gjetur duke përpëlitur këmbët, sepse inskenuam skenën e ekzekutimin një traftari, e kuptohet? E mori veten Eli që nga jo? Eli e mori veten e përshëndes, sepse e kam takuar para pak ditësh, gjyshja kuptohet nuk të regonë. Ta dinte mamaja dhe baba im se çka par gjyshja ime, do isha rrahur një 15.000 herë më shumë nga që jam rrahur deri tani. Kështu që pa shkuar deri aty. Sepse dua të shoj tek një diagonale. Shihni çka diagonale? Po. Çfarë është kjo diagonale? Diagonale është një vi diagonale. Ja, nuk është një vi diagonale. Nuk është një vi diagonale. Unë prisja që ju artistët shikoni përtej, keni një Të shikoj. Ah. Okay. Interpretimi më i bukur që Genti ka bërë dashurisë për dy gjyshrit. Gjyshi nga babai dhe një gjyshja nga nëna që ka pakzuar dashuria diagonale. Dashuri diagonale. Kjo është nën Senia. Në qoftë se këto dy do kishin qenë të martuar me njëri tjetrin, nuk e dija do gjente do të Walt Disney gjyshe dhe gjyshe si kjo. Por që s'ka rëndësi, ma kanë plotësuar në të dyja skajet e prindërve të mi. Gjyshi nga ana e babit është një njeri që ka pasur një jetë fantastike, është një njeri të cilin, nuk e di, unë uroj që çdo njeri të ketë një gjyshi si ai. Mm-hmm. është një gjyshi të tregon të prallë, është ai gjyshi si që përshkruat në për libra, të merë shëtitje, të blen akullore, atë lekun që ka për vete të blen një akullore ty. Kurse gjyshja... E di që të ndishtë të pas me tasin e qëndështë... Kjo, zonja, e cila nuk është më, për fat keq, është shuar në 2005-ën, unë e kam përjetuar shumë keq ikën e saj. Duhet të them një sekret, deri në moshën 7 vjeçare unë kam thjetur me dorën te gjoksi i saj. Nuk është ndajtur për ta thënë. I lumi ti. I lumi ti sa dashuri ke marr. Sepse ai njeri ka qenë njeri shumë i dhimbshur, ka qenë njeri më ndiqte nga pas me tasin e qumshit, kam një sken, kisha marrë një sopat dhe godisja pemët, më bërtiste gjyshi burri I nën Sanies. I nën Sanies. Dhe unë në gishtin e madh të kësaj këmbës, që ta dini nuk më rritë të thoj asnjëherë bashk. Më rritë të i ndarë si salqiqe. Sepse e qaj gishtin me sopat.
Ç'ishe duke bërë? Nuk po të pyes, po... Po prisja dru. No, qatë, qatë. Dhe gjyshes mbaj mund që i bjet fikët, dhe janë marë më shumë me gjyshen, sepse ajo e përjetoj shumë keqë sa me mua. Unë kam pasur eksperienca tila pa fundë. Nuk është se më bote për shtimo, vetëm shikoja gishtin tim që ishte hapur në një formë shumë çuditshme, më kupton. Dhe më vinte shumë keq për gjyshen. Ka qenë njëri, nuk e di. Dhe di dhe një sekret tjetër. Ti nuk e ke ndarë me publikun. Ditën që gjyshja e shuar është përcjell për banesën e fundit Lam të Mirë, ty të është dashur të dalësh në shfaqje. Do të thonë je i detyruar të qeshësh dhe qash. Ky është profesioni jon, Sonila. Njerëzit në fund të fundit nuk duan ta dinë se çfarë po ndodh me ty në aspektin e mirë të fjalës. Un kam bërë një kontratë me ta, morale, verbale, që un të dielën tek dita e 7, tek çfarë thuja me Sajmirin, do plotësoj detyrimin tim ndaj popullit, ndaj publikut. Ti argëtoj, ti edukoj, ti informoj dhe këtë kontratë un duhet ta plotësoj me çdo kusht. Pa rëndësi ka se çfarë ndodh. E vujta shumë mikën e saj, sepse isha në një moment shumë të vështirë. Isha, jeta ime kishte, ishim pa shtëpi ma idën, ajo ishte vazhdimisht e smurë, televizionit e ditë impenjon shumë kohë, unë e shikoja për herë më pak. Ajo verboje për herë më shumë, nuk arrinte të më shikonte, madje kishte momente që afroje fare afër televizorit për të arritur për të parë. Fotografia ime largonte çdo fotografi tjetër. Edhe më vjen shumë keq se kanë qenë periudha që unë kam parë më pak. E kam takuar shumë rrallë. Por kam kujtime shumë bukura me të. Dhe kjo ka rëndësi. Kjo ka rëndësi dhe kjo të ka bërë një gjendje të butë të dashur siç e shohim ne. Dhe të njohim ne miqtë tu, dua ta njohë dhe publiku këtë anën. Thuaj që për djalin, babai është konservator, nëna është liberale. Si ke shkuar me babain? Me babain tim. Ka qenë kritizer, të ka mbështetur, të ka kundërshtuar, i ashpër, i butë. Babai im është natyrë që e përmban shumë emocionin, ndryshe nga mamaja ime e cila është si Radio Tirana në orën 6 të mëngjesit. Babai im është natyrë e përmbajtur, domethënë është natyra që të përqafon duke shtrënguar dhëmbët e veta, pra është natyrë që e ka kontrolluar emocionin. Çfarë do të kishte dashur të kishte thënë në një kohë caktuar, në një moment të dhënë? Nuk e di, me zgjuarsinë e tij prej një njeriu të thjeshtë, ai ma ka thënë çdo gjë në momentin e dur, pa pas nevojë ta bërtasi, pa pas nevojë ta imponoj, pa pasur nevojë. Domthonë, ai ka qenë njeriu që mua më ka çuar përpara në jetë pa fraza librash. Më ka çuar në jetë duke më goditur vetëm kur e kam përsëritur dy herë të njëjtin gabim. Vetëm atëherë. Dhe në këtë butësinë e tij, në këtë qetësinë e këtij, në këtë kontrollin e tij, un kam arritur të kuptoj se çfarë do të më shprehë babai im. Ndalëm të? Le ta thot vetëm mirë. Babi Recepi. Genti si fëmijë lindi rrit në Shëngjin. Edhe ajë shokë kanë qenë bashkë, mi fjallë 7-8 shokë, 10 maksimumi. Nga maji dhe derin 7-or, ato i gjenjë në detë. Në brek detë ato, ishin bo flokë zbardhë, mi fjallë ajë ka kafë sot flokë, të ishte bo zbardhë flokë, të gjithë dhe jokë vetëm ti. Shumë të razira, si mosha, shumë të razira. Shere, sa të dushë, genti, shere, numri një ka qenë për shere. Arruzu nga vingjit, ndërtojsh një palatë tu, në gjithë me palatin tonë, arzu nga mezi vingjit, që nga do vingjat kolon, ka thuj krahën edhe ka shku një javë në shkollë pa kalzu. Një ditë për ditë që mësusja e ka për gruni, thot, më e hyri, thot, djali thot nuk shkrun të shkolla. Kure shohim ne, marim e qëmi bëjmë grafin, do të në del krahë i thyrë, kaq aktive, kaq ashtu sa një javë ka duru të shkolla, të bëjmë simet e tona, po nuk shkru të dotë. Në para krahë i thyrë, në para krahë. Shere tjera të dajat, sa dush. Sa dush. Ka prej ardhit të gjyshi, të daj gjyshi vetë. Në supat, për i thot gjyshi, që banë më genti? Do i presot ta. E ka dhe shenë, bili, po t'ja shohë që gishtin e kam së modhin e ka të qam. E ka të qam për gjys. Nga spata. Të e në shere të gentit. Se mund detë, sa dush. Pa fund.
në 4 metra ujë, 5 metra ujë nga varka, nga këto varka të hjelte. Si rosak delte i shumë. E 4 shikua dhe i biri. Gazep se kë... Genti. Nuk e di, a ke arritur... Nuk e di, kur të vishë në e Shëngjin, do shikoshin mbrapa palatit tim, është një shpat mali, dhe një dit mamaja ime ktheje nga puna, me trastat e pazarit, dhe më shikon mua në mes të këti shpati, diku një 100 metra lartë, i ka cavjeru si hardhuc, i bin çantat nga dora, dhe dëgjoj vetëm një Genti të raft pika ku ke hyrë. Ka qenë, ishte ndrysh atër, Sonil, atër kishe ku të luaj dhe kishe ku të vriteshe. Kishe ku të bëje gishtin të ndaje në dy pjesë. Sepse ishte, lojrat ishin shumë krudo. Luanim shpatash, po shpatash, jo, fëmijët sot kanë këto shpatat e bukura këshu me drita. Ne kishim ato shkopin të frashrit dhe në vënd të dorezës përdorim shapkën, e gjën shapkat e plastikës në durës, i hishtim këtë kryqin sipër dhe e çponim, e dilte mamaja me një shapkë, me këmë tjender zbathu, në kërgonde në përlagjë. Të gjithë ne fmi, unë jam brezyt, e kemi pasur një gent në grupin tonë. Mirë po, pyetja që mua më vinte në mëndje, thoja, kë gent i prap i prap, po në fund të ditës, ka që një ëmbël, apo i hidhur? Kush e ka shijuar? Kur mbaron të dita. Ditja përgjigjen, të gjohë. Për Gentin kam më thamë si të nana për të gjëra. Gentin i në rëllëpohën se kam pas si djallë, për kam pas si shokë, qishtë të vogël. E gjithmonë mu më ka kuptu Gentin se që do me thonë gjatë ditës, o kur vishin njerëzit për drejka, për darka, o kur do shko shakun, e a ken i papam, si fmi, ka hi fillë në botën teme, për gjithë shka. Mami si bëhet kjo, si bëhet kjo, për fillim hirtë të gatimet. Ka pas qef gjithmonë me hi të gatimet. Gjeti si fmi ka ken fmi i shnosht. Pa ma burën e ka pas frik, pa ma frik më ka pas mu, son i ka pëm, po e mori vesh babi, do bëhet nami, këto në shpi. Se ka lezu dhe shumë, edhe fmi, unë e kushtosha gjithmonë me bleshim shumë. Ju ka fatosi pionieri, revisa dhe lezote. Atjër tu rritë, fjede dhe agja i veq, i bitë romane, gjane, e ka pas gjithmonë marak pasion matorin, që ishi vogël. Jatin e atë ko punotin tre këti, edhe kishte matorin në marës, punës. Edhe kë kishte qe për të fitë edhe në matorë. Kër vite nga puna burri, u erdi babi, thot, edhe ullë të vrap nga shkalla. Po hajtë e thoshtë sa është natani, jo, do rri këtu të fletë të motor i babin. Edhe kër delëshin e për Shëngjin, e mërë të jati Gentin mrapa në motor, edhe i thoshtë, kush është me i mirë mërë? Motori a për babi? Motori. Ka bo dhe ca shërë që mund kanë edhe rrë shumë si në. Një herë ka kënë, një kur ma kënë, di kur konin, vejtë nga mërëshim qumshtin, me eshishe qelqit. Dhe a kënë qa të po shkamska, a kënë qa një 13 pejna. Edhe në e tirat, mu këtu, nga 20 dit. Edhe gëzimi i malla ti ka kja një surprizë, kër njësës të burrit i puni një televizor bardhezi në të kohë. Edhe ne s'na mërë të italianin, edhe dëtërua të e kishtë qivë pasion me pa filmet të kuklat e italianin. Edhe vete spangon të qilësi televizorit, edhe me kamen e shnosh, levis dhe antenen. E i tërgote këme që me pa filmet për kukla. Dhe më bëte sa herë mu, dhe mami, maj antenin të dira balkonit, se ta shafë dhe i fje filmin. Po dhe të roja rrisha dhe nështë dhe kaj 10 minuta. Maj antenin këshu për pjetë, sa të shifta i filmet. Po ka herë të shion isha lodhën si nane, o acarosha, ose ja fiksha. Nuk du me duru mu, sa shë du me shku në puna, me ba punë shpjet e këshu. Edhe i fje, thote, edhe i fje. Edhe i një shërë tjetër i vogël, pas, për ja them të nashërën se po ma mërë për keq Genti, se e kam shumë për shpjet e kam shumë zemër. Kër ka linë Genti, për mu ka ken një gëzimi pa pam. Po ka ken, aq i ist, që unë nuk e kam di gjanë që është jeste ku me fjetë për një vjetë. Ka ken shumë i ist, shumë i ist.
Po ashtu i ka gjallë i biri. Avaj sot ashtu i jetë. A dhe thosha, kur tu rigjendi, thosha, ti me i mamas, kur bërë është baba tjerë, ti me kuptu sa jetë ke i kërë, kur i ke një vogër. Shumë i jetë. Po për mu ashtu i jetë. Për mu bënë gjithka, për mu bënë surpriza genti. Një koment, më vjen mirë që atë një vit të kanë zirë për hundësh, Danieli. Okej? Okej. Djali? Okej. Asë një koment nuk presë, sepse, për mua që jam nën, nuk kam djalë, po tani e kuptoj ku burrat e marrin besimin vete, vetëm kur kanë nëna si këta. Okej? Që ta dish, e thashe për vetën time. Një Duart Trokitje për mua. Më ke marrë sot të gjithë sukses.